Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Luiz Ejlli dhe Kjara Tito janë dy ish-banorë të shtëpisë të famshme ku Luiz Ejlli shpallë dhe fituesi edicionit të dytë. Ata gjatë qëndrimit në shtëpinë më të famshme në Shqipëri nisën një romancë e cila vazhdon edhe jashtë. Çifti duket mjaft i lumtur krah njëri tjetrit, duke ndarë përndjekësit e tyre momente shumë të lumtura. Pas mbarimit të spektaklit, për shkak të angazhimeve me projektet e shumta, Luizi nuk ka pasur shumë takime me ish-banorët e tjerë të shtëpisë dhe së fundmi ka befasuar me një video të postuar në Insta Story. Luizi shihet në makinë me Elvis Pupën dhe gjatë videos përveç vlerësimit për aktorin, Luizi ka treguar edhe se ka një surprizë për ndjekësit e tyre, të cilën do ta zbulojnë më vonë. Pas mbarimit të spektaklit, Luizi dhe Kiara kanë qenë shumë të angazhuar me projekte të ndryshme dhe më në fund, pas kaq shumë muajsh, gjetën pak kohë për të shkuar në pushime. Ata kaluan disa ditë si çift në Turqi, ku kanë ndarë me ne foto dhe video gjatë atyre ditëve. E tashmë, pushimin për ta mbaruan dhe janë rikthyer në Tiranë për të vazhduar me projektet e tyre, por duket se nuk janë shumë të lumtur dhe këtë na e kanë treguar me foton e postuar në Insta Story.